Leonida, të përshëndes, nëse mund të më thuash më konkretisht për çfarë rasti bëhet fjalë dhe akuzat që rëndojnë ndaj tre personave të arrestuar. Sipas të përshëndes, janë arrestuar tre persona nga Prokuroria e Durrësit me urdhër të sa gjykate, si la dy ditë parë kanë dhier urdhër arreste për të tre këta persona. Bëhet fjalë për shtetasin Artur Isaku, jurist pranë ish jurist pranë Aloiznit të Durrësit të disa vite më parë, dhe Faik Ibrahimi dhe Zyber Dema. Këta janë tre persona tashmë të arrestuar nga Prokuroria dhe Policia e Durrësit, që akuzohen për veprat penale, shpërdorim detyre dhe participim dokumentash në bashkëpunim. Bëhet fjalë për një afer rreth 5000 metra katror tokë, të cilin ata ja kanë marrë një shtetasi tjetër me dokumenta të falsifikuara, dhe o ka dhënë dy persona vetë fjalë kundrejt më shumë të marrë me parash, ndërkohë që ka qenë vetë personi të cilit të këta i kanë marrë tokën, që ka denoncuar pranë autoriteteve bizë batuze shqiptare, që më pas nisën edhe hetimin për rastin e fjalë. Pas disa muaj shëtimës dhe kontrolës, Prokuroria ka arritur të dalin në konkluzione përfundimtare, duke i akuzuar këta tre shtetas për falsifikim dokumentash dhe shpërdorim dhe tyre. Me njeri ka kërkuar gjykatës të rrethit gjysor durës, në djerin urdhër arreste dhe të vërë masa sigurie për të trekta personat, të cilët për të trekta shtetas është vendosur masa e sigurisë të ajo e arrestit në burë. Bëhet fjalë për një tokë rreth 5000 metra si të teksova dhe pak më parë, në zonën në veri të qytetit të Durrësit, në zonën e Rushkullit, mes Rushkullit dhe Hamallaj, dhe tjesh një zonë bregëtare, një zonë mjaftë lakmuar, një zonë që ka sjellë problemet të shumëta në kadastrën shtetërore të Durrësit, për vetë faktin që prej disa kohës tashmë, prej disa vitesh është në tim, jo vetëm nga Prokuroria e Durrësit, por edhe nga SPAK-u, ku vetëm pak e ditë më parë patëm edhe disa lëvizit të tjera, disa kontrolet të tjera në për banesat dhe zyrat e personave të cilët akuzohen për veprat të tilla penale të falsifikimit dokumentave apo dhe të përvecimit të tokave në të zonë. Leonida, nga hetimet e policisë, ka qenë një hetim që ka nisur prekosh dhe kanë qenë në nëpërgjim këta persona që pastaj është përfunduar me vënien në prangat të tyre, dhe nëse ke mundur të mësosh, cila kanë qenë deklarimet, e kanë mohuar, e kanë pranuar tre personat arrestuar këtë falsifikim të dokumentave dhe përvecim të tokës? Në fakt ka qenë në Prokuroria Durrësit që pasi denoncimit të bërë nga personi që kishe në pronësi këtë tokë me dokumentat të rrethta, Prokuroria ka nisur hetimet, i kanë mbajtur për disa muaj në përgjim të trekta persona, por më pas kanë konkluduar rreth të hetimi me rishikimin e dokumentacioneve të cilat janë paraqitur pranë kadastrës shtetërore të Durrësit. Më pas janë bërë para fakteve të pakundërshtueshme dhe provave të pakundërshtueshme, dhe në një farë mënyre të trekta persona kanë pranuar se kanë bërë shkelje transpenale. E qartë. Tani, të të pyes pak për një tjetër çështje, me qenë se po jemi në qarkun e Durrësit dhe ndalemi pak, me qenë se kushtet e motit këto ditët e fundit nuk kanë qenë shumë të favorshme, kjo sa i takon edhe pjesës së portit për pjesën e linjës së tragjeteve. Me këtë përgjegjësim të motit, me rreshtjet intensive të shiut, ulje temperaturash apo rreshtjet bore në zona të caktuara, çfarë ndodh me linjat e tragjeteve në Durrës? Në fakt që prej dy ditë është tashmë gjiri i Durrësit, si që e konsiderojmë ne, është përfshirë nga një ere fuqishme me stuhi dhe shtrëngata, ku përpasoj ka shkaktuar problemet të shumëta në portin detar të Durrësit dhe kryesisht në nisin e tragjeteve mes linjave të Durrësit dhe Barit. Më rëmi në djeshme pritej të nisej drejt Italisë tragjeti i linjë Durrës Barit, por për shkakt të kushteve të qia atmosferike në nisja e ti, pritet të bëhet para ditën e sotme. Gjithashtu është anulluar dhe linja lundrimi i linjës Durrës Ancona, ndërkohë që një tragjedi i cili është nisur nga Bari mbrëmjen e djeshme dhe të nisë rreth orës 3 të mbrëmjes së djeshme, kishte në orë të para të mëngjesit të sotëm, dhe për arsye të kohës së keqe që ka përfshirë jo vetëm gjirin e Durrësit, por edhe pjesën e Italisë, pritet të mbijë në orët e vona të pasdites së sotme. Pra kemi një situatë përkeqësuar, kemi një port ose le themi të paralizuar deri në këtë moment, dhe pasi dihet që dhanë jetë peshkimit, dhanë jetë të nxitë ulët, që prej dy ditësh nuk e kryen aktivitetin e tyre të përditshëm. Leonida, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë.